Desha dashurmish, një ditë pas, me gjakftotësi, nga ta kapi, Marina, nga ta kapi. Viti Manush, nga gjitha diskutimet, sigurisht që na vjen spontane që të bëjmë një analizë mirëfillt që pas europianit dhe derim tani, pse skuadra jon ka hasur në vështirësi në këto 4 ndeshje, shohim. Europiani 2016-ës ishte maja e futbollit shqiptar, por mjaftuan vetëm pak muaj për të kthyer përsëri në të zakonshmit. Humbja me Izraelin të shtunën e kaluar ishte shenja se ajo që ndodhi në qershor në Francë është vështirë të përsëritet. Nuk bëhet fjalë për kualifikimin në botror, sepse kur ke në grup Italinë dhe Spanjën, është e vështirë ta mendosh, por të paktën për futbollin e prodhuar. Si ka qenë Shqipëria këtyre 4 ndeshjeve post-europian? 6 pikat e grumbulluara deri tani fshehin disi lojrat jo të mira të ekipit. Me Maqedoninë në ndeshjen e parë shpëtua me fat, duke marrë një fitore pas ndërprerjes së ndeshjes. Të gjithë e dimë se si Maqedonia na dominoi pas barazimit. Me Liechtenstein bëm detyrën pa shkëlqyer. Me Spanjën u mundëm pa bërë një aksion në portën kundërshtare, ndërsa me Izraelin u thyem keq dhe u kthyem të jemi Shqipëria e disa viteve më parë. Kontare e ka të vështirë të qëndroj lartë. Efekti surpriz mbaroj me kampionatin Europian. Sot, ndoshta, ekipit i mungon një plan i qartë se si duhet të qëndrojmë në maj. Të gjithë në Shqipëri nuk presim të mundim Spanjën apo Italinë, por të paktën të jemi superior nda ekipeve si Izraeli dhe Maqedonia, duket se kërkojmë një gjë normale. Ndeshës me Izraeli nuk mund t'i bëjmë një analizë të gjatë taktike dhe për mënyrën se si shkoj, por të paktën ato 15 minuta të para, kur ishim të barabartë në numrin e lojtarve, nuk treguam se ç'plan kishim për ta fituar ndeshjen. Debjazi ka meritën e madhe për formimin e kësaj skuadre dhe arritjen e një objektivi madhor, por tashmë duket se i mungon një plan B. Largimi i Lorik Canës, një figurë e rëndësishme e skuadrës, debatet shpesh me futbollistët rasti i fundit i Ai Kacës, largimi i Rashicës, tregojnë se trajneri nuk ka më kontrollin e plotë të ekipit. Edhe gjendja jo e mirë e disa prej lojtarëve të rëndësishëm, si Ajeti, Hysaj, Sadiku apo Çikalleshi, ndikojnë në kompleks në këtë situatë. Ndoshta nga ky moment duhet harrojmë botrorin. Dhe të fillojmë të ndërtojmë një skuadër nga e para për Europianin arqëm, aty ku dhe mundësit për të shkuar drejt eventit rëndësishëm janë më të mëdha. Por mbetet për të kuptuar nëse këtë gjë do të bëjmë me Debjazin në stol, apo jo. Zotin Neptun, kemi parë dy kombëtare, atë të Europianit, që në një farë mënyrë gjithve na kënaqë, dhe këto kombëtare në këto 4 ndeshje. Cila është më afër asaj kombëtare vërtet? Kjo që përshojmë, apo ajo që ishte? Ajo që ishte, ishte një kombëtare e mirë. Zhvilloi dhe ndeshje shumë të mira, për mendimin tim gjithmonë. Kishte koncept, kishte lojë të bazuar në kolektivitet, dhe shpëndarja e energjive dhe forcave ishte, po thuse, në mënyrë të barabartë në çdo repart. E dyta ishte që ekipi kombëtar në Europian luajti një futboll që i përshtatet Shqipërisë. Pra një futboll të kujdesëm, gjysmë fushën gjithmonë të tij, duke mbuluar mirë edhe lojtarin, edhe fushën dhe me aksione të shpejta dhe siç i thon kundërsunt, kapte befasi kundërshtare dhe realizonte në një gol ashtu siç erdhën. Ky ekip kombëtar, unë e thash edhe në fillim, nuk ka asnjë lloj ngjashmërie me atë të nivelit të Europianit. U shikoj shumë probleme, ju ndoshta nuk e konceptoni ashtu si e shikoj në brëndësi të ekipit, po aty mund të ketë një mori problemesh, të cilat jo vetëm që kanë dalë jashtë bindjes të trajnerit, po unë e mendoj dhe më keq akoma. Cilat janë këto gjitha? E para është ka ikë besimi. Humbja e besimit në ekip futbolli është gjëja më e rëndësishme. Së dyti, lojtarët janë pak si të pavarur, po s'them mendje më dhej, po janë bërë pak pavarur në veprimet e tyre, në kapacitetin e tyre për treguar që ne tash nuk luajmë thjesht për fitore, por luajmë edhe për ata tifozat që vinë gjithandej, për këta që kemi ne të afërt e ne për treguar dhe pra një lloj foshnjërak e quhet kjo, një lloj mendimi foshnjërak që kanë këta lojtarë të cilës janë formuar akoma në mënyrë profesionale. Dhe tjetër është që gjithmonë kur një trajner
drejton në një edicion të dytë një ekip që ka ardhur të paktën me paraqitje të mirë të suksesshme në gjitha aspektet. Edhe drejton përsëri këtë ekip dhe që ndeshjen e parë nuk ka rinë të pasyrosh një diçka të re, nuk ka rinë të freskosh si mendimin, ashtu dhe përmbajtjen e lojës, atëherë ky tanjer është në jo vetëm që është jashtë bindjeve të veta dhe kërkesave të veta, por për mendimin tim së pari na të gjithë është dorëzuar trajneri. Vota jote pra është për trajnerin. Bepi, Gzimi, Lela, analizën finale për lidhjen e 4 javëve, 4 ndeshjeve të edicionit. Nuk e lidh ashtu se ti përcaktuan kaq shpejt sa kështu nuk bëhet kështu në futboll. Tashi ajo është kompleksitet. Jo, okay. Sepse është federata që ka në patronazh të ekip kombëtar dhe e mban shumë mirë. Sa përqind ndaj përqindjen e Neptun Bajko? Sa përqind jep këtyre tre elementeve të rëndësishëm të lojës? Shikoj se jam i fortë në këtë gjë. Pak a shumë. Po jo, do shkoj me opinion këtë radhë. A shkoj me opinion. Çfarë do të opinioni? Në European na çoi federata than. Nuk na çoi as trajneri, as ekipi. Çu than? Po. Po tani? Në European u tregua pasigurua që edhe trajneri kishte dorë, kishte merit. Po, lutit të trajnerit. Po, qartë. Edhe publiku bëri të vetën që i dha një përkatje zakon. Po tani. Kurse unë tashi shikoj që federata më duke se bën sigur interesohet, po e ka lënë më njanë punë e trajnerit dhe të ekipit. Pra, nuk kërkon përgjegjësi. Po unë them që ai që ka pushtetin e madh, ka dhe përgjegjësinë e madhe, në të gjitha aspektet. Pra, këtu atakoi direkt presidentin. Edhe duke zbritur, fajtor bëhen të gjithë, po më pak peshë. Qartë. Bepi, fillon, Gzimi, Peço, Lela, Kesi, Bjudre Diopi, filloni. Me nga nga personale shikoj dy element që nuk më përqenë. E para, të më thëmë, kretë nga ju në kam një përshtype personale që ike jo në Europian nuk është aqe merituar. Të më thëmë, është marrë nga faktorët të jashtë. Në Shqipëria nuk ishte në, të themi, në vëndin e vetë, në kone vetë, por është arritje madhe për Shqipërin. E dyta, Shqipëris i mungon të shi tregu i madh i lojtarve kosovarë. Unë shikoj që në Kosovë, pa çka debati që po bëhet, ka një loj kërkese për identitet. Dhe shikoj që futboli po bënë shumë mirë, sepse gjithmonë më shumë. Kosovarët, shikoj median kosovare, shikoj individet që janë gjithmonë e më afër krijimit identitetit të tyre, jo vetëm në sport, po edhe në kulturë. Dhe Shqipërisë po i humb një mundësi shumë e madhe, që është shikimi shumë i lehtë, siç e tha Redi më përpara, që për një sportist mirë duhet 10 vjet, 15 vjet. Shqipëria nuk e ka më luksin që të shikoj aq lehtë. Çfarë duhet të them? Për mua personalisht, një gabim shumë të madh, unë e vë tek federata. Më duket që më shumë merret me gjëra bosha administrative, se sa të krijoj një strukturë të madhe, e cila të hedhi shikimin tek sporti jo. Mua më ka marrë madhe që të shikoj sportistë mirëfillt që lozin në, që luajnë në Shqipëri, të cilët të përfaqësojnë Shqipërinë. Është shumë më e lehtë që të mbash tonusin me njerëz që ti shikon, që janë më të motivuar, sa me djemë të cilët edhe lidhjen me për hirë të vërtetës pajtësënuar fare, nuk e kanë aq të madhe sa që kanë djemë që lozi në Shqipëri dhe në kampionatin shqiptar. Dhe këto dy, mendoj që këto dy defekte janë shumë të mëdha. Tre do të thoje, që është ngopja e sportistëve ta, dhe thë nuk u bëm përshtypje, në sensi nuk janë më të motivuar. E dyta është kjo pjesa e federatës e cila me që shikoj nuk i bën më përshtypje, me që shikoj kjo edicion është imbaruar për ata, është krejtësisht imbaruar, shikoj dhe një dorëzim të Debjasit, unë e gjykoj thjesht paktën nga pak referenca që ka dhëmë, po i shikon dhe gjunë e trupit, në këtë ndeshja ishte fare indiferent, ndoshta për shkakt faktit se humbja u parlejmrua, dhe treta është kjo që ju thash që Kosovën nuk e shfrytëzojmë dot si më përpara. Kosova besoj që shumë shpejt do jetë një forcë shumë simpatike në futboll. Inshallah. Ne kemi filluar këtu fjalën e fundit e Bebit. Para ca kohësh në Kosovë mori çmim mirënjohje presidenti Duka. Qartë. Dhe çmim mirënjohje
Do të thoja se më pyeti dikush që pse është kaq mirë njohës Kosova Dukës. Po. Pse mos i jetë mirë njohës? Është katër talente kanë ikur nga ne. Nuk është vetëm Rashica, i fundit të Ardiaj, të katër talentet që nuk gjenim kohë të thristim, nuk i mbështesnim, i lam si të haruar. Dhe secili nga ato thotë Redit ka investimin e disa vjeçar të disa trajnerëve, ka ardhur në një nivel për të zgjidhur ekipin dhe neve zbulojmë talentet vjetër. Nuk dha shumë shpjegime në Bjazi për Çanin, cilët janë gjithë argumentet që Çani është në kombëtare dhe që e fut në fush. Mm-hmm. Dhe nuk dha prapë shpjegime të mëdha që ai Gashi andi është në formë, atëherë kur ishte në formë ky e fuste edhe me një lloj prepotence, nuk pyse njerëz sepse e vesh me antiplum, mas evropiani, thamë ky është trajneri më i zotë nga të gjithë. E kërkon te Spanja, e kërkon Barcelona, e kërkon gjithë ekipet dhe është prallë shqiptare dhe tani ne i kërkojmë llogari më shumë se çita kon aty. Unë do të thoja që ne bëjmë një krahasim gabuar, se ne quajmë Shqipëri Shqipërinë e evropianit. Ne injorojmë Shqipërinë e eliminatorëve. Shqipërinë që bëri 7 gola dhe 5 ja bëri Armenisë. Mm-hmm. Dhe brenda Armenia është ai halli jon pas që e dim vetë ne se çamari feti u përdor. Që neve sa sulme bëm gjithsej për të kualifikuar në evropian dhe me ato trëneshe neve tani aty na ri gjithmonë logjika që pse s'jemi Shqipëria e evropianit. Pse nuk themi ti jemi Shqipëria një sezoni tërë eliminatorë, po duam të kapim nivelin më të mirë që kapëm atje sepse ishin të gjithë elementet që mos truproheshim, ti tregonin botën se kemi ardhur këtu. Jo me vjedhje, po kemi ardhur se e meritojmë dhe u kujdesëm shumë që mos truproheshim. A luan dot më evropianin në ndeshjet eliminatore tani? Fredi Peço, bëu gati, Fredi. Un ndahem me Benin te ajo që Shqipëria nuk ishte në vendin e durë dhe në kohën e duhur pranë evropianëve. Mendoj që ishte, sepse ishte në vendin, po jo në ashtu. Jo, un pata përshtypjen se pata përshtypjen se ju tha që ishte një lloj tre ndeshjet e Shqipërisë në finale treguan një ekip me thënë drejtën të vendosur mirë në kuptimin, domethënë në kuptimin sportiv edhe të prestigjit, nuk na turpëruan. Pra ishte një këtu biem dakord. Tani duat të ndalem pak tek ndeshja e Spanjës, që është ka qenë ndeshja që mua më ka bërë më përshtypje për treguar tani një lloj zhbalancë ose disniveli. Unë e kam parë e pash në stadium, edhe asaj mizerjes së shiut i shtohej edhe disniveli i skuadrave që e bënte gjendjen pothuajse depresive dhe aty ju thash miqve me të cilët isha që sikur të isha duke e parë në televizor dhe më than pse? Sepse i thash këtu un kam gjithë fushën përpara dhe ndesha po zhvillohet në një gjysmë të fushës dhe është po të krijoj një ndjenjë të keqe, ndërsa në televizor kamera është tek aty ku luhet ndeshja dhe ty të kujtohet, ti kujton se gjithë bota e gjithë fusha është aty. Dhe në stadium edhe vërtet mendova këtë dhe ishte më vërtet, domethënë të bëj të ishte depresive në një farë mënyrë. Shi dhe ndeshja që zhvillohej këtu dhe ti ishe gjithmonë dhe po të kthej kokën djathtas, ishte portieri i Spanjës dhe një shkodran që kishte thënë një batutë që këta kanë vendosur 22.000 karrige në stadium më burë, si se kanë gjetë një karrige edhe për De Gea-n, për portierin. Kështu që desha të them se dua të është qartë evidente. Dua jo, ti dua të nxjerr kokën logjikës. Ka disbalanca të mëdha. Tani Shqipëria është kjo që përballë Spanjës është liliputë, sepse e tillë është Shqipëria. Prandaj do i ketë edhe këto ngërçet me skuadrat mesatare etj. Edhe një herë jemi në procesin sportiv. Mbyllen fund Redit, ta marrim jo, opinionin e Peçës. Jemi në procesin sportiv të rritjes së Shqipërisë, që unë them që t'i japim, domethënë mos ta shumë mami e mbysin fëmo foshin. Hajde, nuk bëj çfarë shkrimore. Redi, duket që ardha pa në një librit kë. Peço, shpejt Peço se është kompleton e fundit për ty. Sa ti zicer në orën 12 do të flequm atje njeriu duke. Patjetër, një parantezë të vogël. Pavarësisht se si u arrit kualifikimi i kombëtarëve shqiptar në Europian, për mua ngjelet standardi më i lartë që ka në niveli ka arrit ndonjëherë në futbollin shqiptar. Dhe duke kur bën analiza, ishte gjithkohës nga standardi i lartë. Ne arritëm atje, çfarë bëhet që ne ta mbajmë të standard apo edhe ta në mënyrë ta zhvillojmë me diçka më tepër. Pastaj fillon analiza që një nga pikat kryesore që duhet fare është çfarë lojtarësh do kemi në disponim për të arritur këtë standard ose për ta mbajtur këtë standard. Por duke parë edhe europianin, ne ishim një ekip surprizë, ju kualifikuam dhe bëm ndeshje të mira vetëm në aspektin pothuajse defensiv, duke u mbrojtur mirë, duke qenë shumë kompakt dhe ideja jemi përpara ishte që çfarë duhej bër për të kaluar nga ky lloj standardi që ishim kompakt, ekip i kualifikuar me surprizë, në një standard pak më të lartë, një ekip që të dominonim të paktën ekipet që mendonin që në letër
janë më të dobta se ne. Mos po them që të mundim Spanjën. Po na ndodh për Petrin, po na ndodh ky dominimi i skuadrave më dobta në letër, nuk po na ndodh. Çfarë është kjo? Po pikërisht pra, pikërisht pra, kjo duhet ishte bërë, ajo që tha Redi më parë, apo më parë analiza e lojtarëve në dispozicion, analiza mënyra se do luhet, nuk mund të pranohet që Izraelit vinë Tiranë dhe të luajë të paktën mundua që ishin me 11 lojtarë më mirë se neve, të na dominojnë. Pastaj deja nuk pati histori sepse dolën dy lojtarë me të kuqe dhe kjo pastaj nuk kam histori, por deri aty, çfarë duhet bërë për dominuar këto lloj ekipesh, jo Spanjën, jo Italinë, jo Gjermaninë, nuk kemi akoma në nivelesh. Okej, okay. Peço, ne gjejmë rastin për tu ndar bashk. Ka një pyetje. Se jemi në fund Peço, ta ndaj. Peço thotë që ngelëm me 9 veta, thotë edhe pastaj ta nuk mund fitet më. Si nuk fitet më? Ishin 8 lojtarë në fush, por për të rënë në logarisëm 4 ishin sulmues. Që se ky revolucion. To revolucioni i madh që na ndodhi neve. Që neve me 4 sulmues, neve me Spanjën zbëm, se kalu mas herë mes dhe fushës dhe kishim të dënuar, dhe kësa radhe praktisëm portën tonë dhe vajtëm tek porta tjetër dhe gjeti hapësirën gati Izraelit. Unë thashë të guptim gzim. Unë thashë të guptimin që 11-9 çon si ka kushtuar në fushë shumë e vështirë. Pastaj ato janë zgjedhje taktike të trajnerit, se si e ka menduar ai shpuna e tij, se ka menduar të fus 3-4 apo 5 sulmues, por 11-9 në futboll është shumë e vështirë për të kryer rezultat. Peço, natë mirë, faleminderit, qëndro gjithmonë një korrespondent potencial e kemi ande. Faleminderit Peço. Jo, i ka akoma të. Faleminderit ju. E ka akoma të titullin ai dhëndër i Shqipërisë apo quhet dhëndër i Zvicrës? Kur të kthehem aty kur di. Ka zëra që do të në vitrinë në Tiranë, është vërtet? Patjetër. Hajde. Mirart Peço, mirpafshim. Ja kalojmë mirë. Redi Jupi për rezume. Në fakt edhe atë që tha Fredi dhe atë që tha Gzimi, Fredi tha për disiplinën që ne kemi me Spanjën. Dhe është një gjë që ai disiplinë që ne kemi me Spanjën, Spanja patet me Italinë. Pra përpara nesh Spanja luajti me Italinë. Para 4 ditë. Deri në minutën e 70, në minutën 60 ishte dozëtrimi i tropit 75-25. Pra nuk jemi ne Liliput para Spanjës. Para Spanjës e Liliput gjithë. Tani, me gjitha të, pavarësisht se çfarë ka ndodhur, po themi, me skuadrën në këto 4 ndeshje, Europianit të tjerë, unë prapë mendoj që ne kemi ekipi kombëtar më të mirë që kemi pasur ndo njerë. Nuk ka pasur ndo e Shqipëria skuadrën më të mirë se kjo. Që të luaj futbolin që ka luajtur, që qarkullim në topit e ka pasur, e ka rritur në nivele shumë të larta, rinisje shumë të shpejta, ekipi ka pasur shumë ekuilibër, cilësia e lojtarëve është shumë e madhe, pavarësisht se ne kemi qef nostalgji me lojtarë që kemi luajtur, me lojtarë që kemi parë etj etj të vlerësojmë. Kjo është skuadra më e mirë që Shqipëria ka pasur dhe ka. Mund të përmirësohet me elemente akoma më cilësore të cilët janë jashtë përmendimit tim dhe mund të bëjmë diçka më tepër, por ama nuk mund të themi që neve skuadra nuk e kemi. Ama problemi është që si apo i merret maksimumi kësaj skuadre. Dhe unë mendoj që skuadra nuk është maksimumi në këto 4 ndeshje. Edhe në këtë ndeshje, edhe kjo ndeshje mendoj se është menaxhuar gabim ndeshja me Izraelin. Të ndodhë në një ndeshje në cilën ti mund të ndeshkohesh me penalti dhe me karton të kuq, i drejtë ose i padrejtë. Në atë moment, pa edhe më mbrapa, nuk zgjidh gjë, neve nuk zgjidhim gjë nëse themi që ishte apo jo i drejtë kartoni i kuq. Ishim me 10 lojtarë. Prapë neve kishim mundësi me 10 lojtarë, me një skuadër e cila ishte më e dobët se ne, që edhe me 10 edhe me lojtar mangut, prapë hynin në një kundër një, triblimi është një element i cili krijon epërsi numerike. Kur ti e epërsi numerike ke, je 10 kundër 9. Dhe lojtarët kundërshtar hynë në triblim kundër tej, do të thonë që ata janë të paqartë taktikisht, do të thonë ata kanë një qarkullim topi të kanë dalë, i cili nuk të vënë në vështirësi. Dhe ne prapë kishim mundësi që edhe me 1-0, me 0-1 dhe me një lojtar mangut të tentonin për të bërë diçka. Dhe unë e kuptoj, edhe futen një sulmuesi më tepër në atë moment, po themi dhe të tentonim që të mundim një skuadër që duhet ta mundim etj etj. Ajo që s'më lidhet, që s'më inkuadron, është në momentin që neve ndeshja shkoi 0-2 dhe ngelëm me dy lojtar mangut. Në atë moment, kushdo qoftë që ka dy pare më në kohë, ka logjikë etj, e kupton që në këtë moment ti duhet limitosh dëmet. Do të thotë ajo është jeto sot, luftosh nesër. Merë sa pak kartona, po themi mbaje skuadrën në balancë që të po themi që të limitosh dëmet etj etj, sepse ka dhënë një aspekt psikologjik, se nuk është njësoj 0-2 dhe 0-3-0-4, është ajo që nuk më lidhet është nxjerrja e hyjës, po themi. Zëvendësimi i tij me çanin dhe neve filluam ndeshjen me një formacion 4-5-1. Ne kemi qenë ta interpretojmë 4-3-3, po ishte 4-5-1. Dhe e mbaruam me një formacion 4-1-3. Nga këta të katër kishim Kukelin që ishte mbrojtës qendër bashkë me Mavrën, Roshi mbrojtës i djathtë, e kupton ti? Përpara mbrojtës ishte me Mushaj dhe në sulm kishim Balaj, Çani dhe Manaj.
Pra 4-1-3 mbaroi ndeshja jonë. Tani më thoni pak, neve në gjithë 5 vite, unë nuk e dija kemi luetur me 3 sulmus në gjithë 5 vite neve. Jo më të luash me 3 sulmus në një ndeshje në cilën ti do limitosh dëmet, qarë pretendonim që të barazonim ndeshjen me Izraelin me dy lojtarë mangut? Dhe del, për mendimin tim, del mbrojtësi me i forë që ne kemi. Në qëse ka një lojtar nga cilë fillohet mbrojtja jonë, pa dashur të minimizoj fare të tjere, është Hysej. Sepse nuk është i provuar tu, është i provuar atje, ku luon. Është lojtari me i forë në një kundre një në kamenat italian, mbrojtë. Shë vërtet, shë vërtet. Dhe në qëse ishe një vënd që neve nuk po kishin probleme, që nuk ishin të pak kalushëm dhe kishim stabilitet, ishe në kraun e djath, apo jo? Qartë. Kjo më duke dhe shudishme. Një lojtar që edhe mund të anivote... Thonë për atë ndrim që ne kam bojë Izraelitë dhe se kemi bojë vetë. Andrim në Hysejt. Shumë logike ishte kjo justifikimi gjithësaj për ndeshin. E kjo justifikim, si do gjithë tjetë. Qofse do ishe të ranjerë, do t'i kështë bërë këto gabime? Tani, ka një gjithë që... Në një ndeshin... E vështirë është? Jo, gata... Po të eshi sinqertë? Jam sinqertë. Në regullë. Gjatë edicionin me shpresat, ne kemi pas dy ndeshin në cilin kemi ngellë me karton të kuqë. Kemi marë karton të kuqë. Me Izraelin Tiran, pikërish me Izrael, në Tiran, në cilin dori një lojtar, të cilin unë e kësha parashikuar që edhe mund të bënd të shmëndurira kur futej, sepse e pas gjatë gjithë ditë dhe grumullime, po s'kishim sulmus tjetë, se në dëmtua manej dhe futëm këte që futëm, dhe mori karton të kuqë ngellë me 10. Dhe në atë moment, konsultohesh me stafet dhe thua, djo tani, qëfar do bëjmë? Atere, do ruajmë balansat mrapa, ruajtëm, bëm 4-4-1 ekipin, dhe duke limituar, po themi, ato dëmën duke ngushtuar apsire dhe tyre, detyrimi topin anësoj, dhe do prese në i moment saktuar, pa e që dorë nga sulmi asnjerë, me presin të orientuar, për të kapur kundështarën, që edhe mund të tentosh për të fituar në deshin. Kjo e 3-0 që i plakë e valet të lëtë? Jo, na eci dhe e bëm. Në Greqi, nuk na eci. Tentuam, bëm raste, po themi e tjerë, nuk në shkojnë për pak, por në ma dhe i diku, gabimet rashenikët nuk mund të bëhen, sepse ati nuk e vetën. Këtu është ndryshimi, pra. Ati nuk e vetën. Këtu është ndryshimi që e the vetë. Oke. Se jemi, kësi jemi bëri ka pak me një fjalli qëtë. Oke, atër unë mendoj se gabimi humbjes është diçka që shkon zinxhir. Mendoj që është federata, trajneri, pasta e janë futbolistët. Në qofë se këto tre halka punojnë shumë forës bashku, atër edhe ne të nga bëjnë të ndjemi në krenar për ekipin që kemi, të nga përfajsojnë sa më mirë. Ese vjen spontane, ta thymi që këse kur do në vjenjë si kësi. Qarë muzike do interpretojë me Leli? Tani, duke qënë se unë jam veshur me të kushe, në një muzikë tango e mendojë. Tango do duke? Më duhet mua një kostume e zi për të barazuar me fustanin të në kushe të bukurin të në. Më duhet të ikin në shqipë. Më refuzove? Jo, absolutisht jo. Pastaj këto biseda, pastaj, jo ka qintime. Dhe shojmë tangon pastaj, apo jo? Jo, pastaj këmë prezim. Jo, s'ka tangë. Unë të ka. Po për i shakë. Fred, që do thoi, Fred? Duke si unë drumëllja. Nuk them do të më shumë se, do them më shumë se sa duhet. Bo gati se pastaj do sugjerosh edhe libret për të lexuar gocës, se ti vinë nga për një. Bujar Prejka, momenti jo, e thire bujar në ti, pësis vjene? Jo, nuk e trita. Ajde bujar, se kemi zbuluar që ti njef arbitrin. Qarë është kërë arbitrë, nga vjenë këj Gjermano-Turk që shkërë? Jo se e njofë, po kemi patur një takim në vitin 2012, kur kemi qenë një seminar të UEFA-s në Düsseldorf, Gjermanis. Aty ishte një vit që ishte bërë arbitër FIFA, Denis Uyteken. Ishte një vit që ishte FIFA-s dhe ne aty bëm një takim. Qa tipi ishte, si ishte, qarë? Si person, ne më tepër u përqëndrum të çështjet teknike që diskutuan aty një temë që cilën e mbajtin, ndërsa pastaj në fushë është tjetër njeri, është tjetër gjë ajo pjesa teorike dhe tjetër gjë pjesa fushës. Kërkoj notën të lutem. Çfarë note jep arbitrit? Pak e vështirë fakt për ta vlerësuar, por unë do të them dy gjëra, pastaj do të them edhe notën që do t'i vejon atij arbitrit. Është arbitri që është shumë strikt.
arbitri që dallohet për nxjerrjen e shumë të kartonave. Ah, okay. Në dy ndeshën, tre ndeshët e fundit kë ka nxjerrë gjithsej 15-16 kartona. Pra, arbitri që nuk kursen fare dhe e ka vendosur autoritetin e tij nëpërmjet kartonave që nxjerr lojtarëve. I pra këto i dinin ne për gjasën e Biazit. Tani ka njëri që i thotë Biazit kujdes se ky ta nxjerr kartonin për herë ose lojtarëve. Domethënë kjo pjesë ka rënë çrëncie, ka kam sinqerisht zgjim. Për mendim, kush ja tha njëri këtë Biazit që kujdes se o mos kur me këtë arbitër se këtë qitë kuqen. Kjo është kjo që duhet... Ana këtë të dine që kartoni kuqen nuk delë që në fillim. Që se e zbatoj kjo? Duhet në fillim. Ishte minuta 18, mos ka pojnë, ma? Ishte minuta 18. Së është ashtë këtë? Këtu nuk ka rëndësi shumë minuta ke kjo pjesa e kartonit kuqen. Ajde, ajde kërë rast. Në rastet fillojmë të diskutojmë rastet. Rastin me regulore si që ditë. Të cilin e dha me njëherë 11 metrësh, unë gjykoj që kjo është një faul jo me qëllim i mbrojtësit ton, është një pengim që ndodh në vrapim e sipër, a i ka prekur këmbën e sulmuesit, dhe duke cikur ka dhe një shtytje me dorë, por më te pare është mbështeti që ka bërë Gjimshitis, se sa e ka shtyrë atë me dorë mbrojtësit. Shikojmë, ajo është në rëzim e sipër, pra, atëre a i është munduar të mbahet të kë, jo për ta shtytje, shikojmë që nuk ka shtytje me dorë. Regullat e reja që kanë ndryshuar janë këto. Në rrasë se kemi brënda zonës një faul, por është për shtytje, për mbajtje, për ndërhyrje, jo për topin, për në këmbët e kundështarë, do të shoqërohet me 11 metrës dhe me karton të kuqë. Thash, kur kemi mbajtje, të reqje, shtytje dhe luft për topin, jo luft për topin, për goditje të këmbëve të kundështarit. Po kështu shtytje nga halli, si kurej nuk luan për topin. Kjo s'ka qenë për të kundë. Ndërsa unë gjykoj në këtë rast, është shumë e vështirë për të thënë që kjo është një pengim me qëllim i Gjimshitit. Mendoj që është i tepruar kartoni kuq. Mendoj që është i tepruar kartoni kuq. Po të gjykojmë pastaj edhe minutën. Por duke patur parasysh këtë arbitër që thamë është shumë strikt, nuk toleron. Penalti ishte, penalti. Mendoj, penalti ishte. Faul është. Faul është. Hajde kalojmë kërasim. Faul është. Mendoj që është i tepruar kartoni kuq në këtë rast, sepse nuk bëri thash një nga këto që thamë, mbajtje, shtytje, tërheqje, apo ndërhyrje në këmbët e kundërshtarit. Vazhdo ke rasti tjetër i kësaj ndeshje. Momenti tjetër pastaj është tepër i veçantë, sepse rallë ndodh në fushën e lojës. Mua personalisht nuk është se më ka ndodhur një rast e tillë. Kjo nuk është ndryshim rregullore, kjo ka qenë rregullore përhershme e futbollit dhe çdo goditje, çdo ndërhyrje, çdo ofendim që mund ndodhi në zonë rrepsisë do të jepet faul dhe 11 metrash në atë zonë në rast se e bën mbrojtësi. Njëkohësisht, përveç masës teknike do të merret edhe masa disiplinore ndaj atij personit që bën veprimin. Tani unë them që nëse portieri Berisha do të ishte ta kryente atë veprim jashtë 16-s, nuk do të ishte penalti. Sipas rregullores. Do të jetë sipas vendit ku është. Vendi ku ishte? Vend edhe. Po si ishte ai vetë ishte brenda 16. Po kartoni kuq, kush jep kartonin? Kartoni kuq. Tani tu ka ndodhur diçka. Arbitri, po ta shikoj me vëmendje, arbitri nuk e ka fare në fokus këtë dy luftimit të portierit edhe lojtarit të Izraelit. Pra, arbitri është duke përqendruar tek sulmi që po bën ekipi ynë. Po këtë e ka parë Gadelina. Këtë veprim e ka parë asistenti. Po. Ndoshta mund të ketë sinjalizuar dhe arbitri 4. Po. Ky është veprimi i Berishës që ka bërë ndaj lojtarit. Të gjithë informacionin arbitri e ka marrë nga asistenti. Dhe po të shikojmë momentin kur arbitri nga sulmi që është kthehet për në mbrojtje në vendin ku ka ndodhur kjo, pra, ai kthehet ngadalë dhe gjithkohës komunikon në kufje me asistentin. Është ai, sepse vetëm ai e ka parë këtë skenë dhe ai e ka dhënë informacionin dhe ai ka thënë që duhet kjo masë dhe ky vendim për te. Ok, jo, rimi sekund ke kjo se... Për vete kjo vërim, që menagjimin ndeshjes nuk është i gabuar, kjo duke të qartës, sepse... Ishte dhe i nervozizm. Dhe jo, ajo e para, ishte penalti, po themi, e vëton, kartoni kuq edhe mund të shmange, kartoni kuq edhe shmund të shmange, pra nuk ishte për kartoni kuq, kurse kjo e dyta pasaj, këtu për mendimin tim që penalti ndërhyje Kukeli të Zahavi, pra për para saj, ajo që penalti. Kurse kjo më brava, se është maskarat, kjo është kotë fare, pa lidhe fare. Pra, kjo është menaxhimi gabuar.
Kukeli me Zahavin, kontakti ishte njësoj si Gjimshiti me Zahavin. Ke njëta gjë. Dhe ishte, nëse ai do kishte të njëjtën mas matje, po themi të situatave, që penalti kjo këtu rasti që shikojmë. Kurse ajo më mbrapa pasaj, goditja me kokë Berishës dhe epi penalti brenda zonë, pa një kot pa lidhje fare, domethënë me e kupton sepse nuk është ndonjë goditje, po themi që vërtet ajo s'duhet bër, se s'po themun nuk dua që unë të simuloj atë që ajo nuk duhet bër. Është një gjë që në ndeshje duhet. Ajo është një ndeshje në cilën nuk dënon një ekip të tërë, po themi, por mund të kalojë edhe kjo situatë, sepse isha aksione ende këtej. Por isha ajo më parë. Pra në total menaxhimi i ndeshjes ishte shumë i keq. Personalisht për atë. Mfal gëzim me ty, si ka mundësi ky reagim i Berishës? Aq që ftohtë në çdo ndeshje edhe në intervista, edhe një kulturë suedeze që nuk e ka shqiptare fare, nuk e di si ka mundësi pa atë reagim. Ai njeriu me i vetë përmbajtje shumë të madhe dhe ishte edhe pa kuptim. Domthonë aksioni do vazhdonte andej. Dhe ky s'kishte lidhje me atë që ndodhi dhe më duk, domethënë që unë s'kam parë ndonjëherë në seri na këtë si dhe këtu nuk e di pse ja fal vetes me kombëtarin. Dhe biles dhe më tënë, më shkonde mëndje që disa lojtarët kombëtares i lejojnë gjeste vetës, ca lajthitje, që nuk i bëjnë ke klubet e veta, se ke klubet marrë një faturë shumë të rëndë, marrë një gjokë madhe, ndërsa këtu Berisha mori një analizë shumë si përfajsore të gjestit. Doli presidenti Duka tha, i ndodhë gjithve. Doli presidenti dhe tha, që, aji trajneri dhe tha që nuk kanë e gjithë, tha kjo është kështu. Si mund të kalojë kjo kështu, nuk kalon dot. Berisha, kur bën gafa, ka një gjë që e thonë dhe në Francë, e thonë e mërë për një mbrojtës për trezorin, që ku bën gafa i bën cysore. Edhe për Buffonin, thonë Itali. Gabon kur gabon, po i bën cysore. Dhe këj ka për cysore disa gafa. Dhe nuk i falen, duhet punohet me të. Se ne i kalujem ndeshjet pa analizë fare, më tepër analizë bëhet në studi, se bëjnë ata vetë analizë. Okej. Okay. Doja të thoja diçka për atë që tha Redi, sepse realisht unë gjykova për atë që ndodhi në fushë. Pastaj për atë veprim, a duhet dënohet me karton të kuq apo s'duhet dënohet, është tjetër gjë. Mendoj që raste të tilla në lojë ne kemi parë shumë. Dhe gjithmonë midis lojtarëve ka inate, ka momente acarimi, por nuk më duket që ishte deri në atë nivel për të marrë karton të kuq sepse nuk është diçka goditje, diçka. Ajo më tepër ishte e dy anshme. Po si këto ne shohim ndonjëherë në çelësi, po skenë e penaltit. Edhe lojtari Izraelit ka shkuar me kokë tek Berisha, jo vetëm Berisha. Pra, këtu duhet Bujar tani në ndeshjet në vazhdim, juve duhet të përgatiteni dhe t'i kapni për xhakete këto zyrtarë të thoni kujdesi ky arbitër që ti ke njoftur atje. Ka këto karakteristika, ti je shef që kur am gjezin ai. Çfarë për mëngjes këtu atje në hotel? Tamam? Janë psikologjisë zhvillohet. Tani stop, se kemi punë tjetër bashkë. Se ti e di që këtu është vitrina dhe dritare e hapur. Kemi golin që na vjen nga 15 vjeçarë. Ndeshja Dinamo Flamurtari për Moviol. Po, dakord. Atë golin sepse kemi hapur inboxin të shërbimit dhe ka ardhur një gol nga ekipet Zinxhir të Dinamos, ndeshja Dinamo Flamurtari për të parë se çfarë rëndësie ka gjykimi kur bëhet fjalë për të rinj. Ta ndjekim ndeshjen. Është Thomas Gojaj, lojtari i kjo është ndeshje flamurtari. Ndeshje Dinamo flamurtari. Flamurtari Dinamo është ndeshje që zhvillohet në Vlorë sepse shikoi. Gjyqtari ka ndodhur këtë gol që ne kemi parë me vëmendje disa herë dhe na u duk si gol i rregullt. Mirë është. Edhe bashkë diskutojmë. Ta shohim edhe një herë. Ky është momenti. Lojtari sulmues Dinamos Thomas Gojaj fut këmbën nga mbrapa. Shënon një gol. Vjen lloku për Dinamo. Dinamo nuk dëskur se këtë diçka thoja. Po vjen mirë që jepet edhe një pamje të tillë sepse normalisht edhe këto moshëtarja ka nevojë për të bërë ose për të interesuar pra në këtë nivele dhe ashtu siç tha dhe ju goli me goli mendoj që është i rregullt. Duket si goli i rregullt. Po, atë që shikoj unë. Ja ta shoh edhe një herë për fundi sepse është. Mendoj që sulmuesi ka ardhur nga mbrapa, por ka prekur topin dhe kontakti me mbrojtës është më mbrapa mbasi ai ka goditur topin. Tani unë desha ndonjëherë këtu se gabimet këtë rrit janë delikate. Tani do ta thoja. Në ndeshjet e trive moshat u 17, gjithmonë edhe arbitrat caktohen të ri. Pra janë edhe ato në nivelet të atyre. Janë në fillimet e tyre të arbitrimit. Janë në fillimet e tyre të arbitrimit dhe ato mundohen të jenë korrekt edhe të jenë të bindur që nuk i bëjnë me qëllim, sepse janë gati moshatar, mund të jenë 21, 22, ato janë lojtarë 19 vjeçar, arbitrat mund të jenë 21, 22 vjeçar. Për këtë pjesë, them që edhe ato mund të bëjnë gabime dhe duhen. Tani ne me Movilën tonë u tentuam dhe propozojmë të vendosim një të drejtë. Inshallah kemi hapur inboxin dashurish që çka ka shqetësime, logjika, sugjerime. Faqen tonë Facebook na i sillni, jemi të hapur. Atëherë kur shërbejmë punës tonë.
kur mshani mu nuk jo japim, se kujtoni që t'javim atë. Desa ke gjithë në ke mosha 15 vjeç, ka pas drejt ai që pyeti, a i shpëton ndeshje futbolli papa Manushi? Jo, si u përgjeti? Unë i thash, do më thënë që po ti rri do të një orë i thash pa marrë frymë. Bujar Freqa, faleminderit dhe javë të mbarë. Kisha një pyetje për Bujarin. Bujar, tek ndeshja që do të jetë miqësoria e Gjermani-Itali, disa aty do të provohet edhe Moviola në fushë. Po. Sa të vërtet? Po, është sakt, është sakt, do të jetë eksperiment të dytë që bën në nivele të tilla, është ka qenë ndeshja e parë Itali-Francë që është eksperimentuar, por gjatë të kësaj kohë nuk ka patur asnjë rast në ndeshje për të diskutuar dhe kjo është ndeshja e dytë që do të bëhet përsëri sepse ka marrë përsipër Italia të bëjë këtë eksperiment. Ndërkohë që FIFA dhe UEFA ka bërë dy eksperimente në U19 dhe U17, por që nuk ka patur probleme. Kjo është një eksperiment që në 2018 do të vendoset që do të futet apo futet kjo bujar tani. Është njësoj sigurtje që është gjelit mërëqme të kjo. Ska farë, bo, fantazi. Është një program, video assistant referee, i cili është drejtohet nga Kolina, drejtohet nga Kolina, dhe assistant ka edhe Ricolin, janë këto arbitra që do t'jenë, që do t'shofin në ndeshën Itali-Gjermani, do t'jenë në një mikrobuz, apo të buz, aty ku do të shikojnë ato momente, gjithmonë Kolina është jashtë vetëm se shikojnë dhe qarë bëhet, dhe pasaj do meret vendimet në 2018 që popë i Fabi është organizmi ndërkomtar, pra që i merë masat për këto. Bujar, falemderit dhe pumbar. Mirë kalume njërë tashmë të kronika e radhës, Italia dhe Spanja fitojnë 4-0. I më rikëtyre në studio, i hedhëm njërë një studio. Duket sigur që i grupë Itali-Spanja tashmë i ndarë. Përtet, e shojmë situatën e grupit tonë. Spanja 10 pik, pashtu dhe Italia, Izraeli 9 pik. Shqipria 6, Maqedoni 0, Liechtenstein 0. Dhe në mars, me 24 mars, janë ndeshjet e radhës Itali-Shqipri, Liechtenstein, Maqedoni dhe Spanj-Izrael. Qa tjetër ka ndodhur, ku të nga qosh direkt? Cili është një vënd që ti ke qef? Pa diskutim Kosova, Turqi-Kosovë. Ndjekim njerë se qëfar ka ndodhur në fushë. Jemi, Jupi, një koment për tjetër në kontare tonë, Kosovën. Unë e kam ndjekur Kosovën gati në gjitha ndeshjet, përveç në ndeshjet me Finlandën, sepse ishim paralel dhe nuk e kam parë më në mbrapa. Në gjitha ndeshjet e tjera e kam parë. Kosova është në përpjekjet për të bërë ekip, edhe pse unë mendoj që lojtarët aty janë për të bërë diçka më tepër se që po bëjnë. Sepse po të gjojë, do të dhe është një politikë kjo e mirë kjo, që mua nuk më pëlqenë që ekipi do rritet, ekipi duhet jepet kohë, e tjerë. Do thonë, lojtarët janë, ata lojtarët janë lojtarë profesionistë, që në luen relativisht të klubet mira, me atë kualitet që kanë dispozicion, mund të bëjnë shumë të e përse kajqë, sepse më duket pak si pa ekuilibra skuadra. Pra më duket pa ekuilibra. Ka një repart ofensiv dhe e diku të mirë, ka Rashicën pra, Zeneli lojtarë shpejtë, po kur nuk është Zeneli është Berisha që ka luetur me Skënderbeu, që për arsye dëmtimi nuk ishte, dhe po themi që është një repart ofensiv i cili mund të vërë vështirësi gati gjitha skuadrat që luajnë atë grup, edhe pse grupi nuk është i kollajt. Mes fusha nuk më duket shumë mirë e konceptuar, dhe kjo pasaj i bën që ata të kenë dhe probleme në aspektin ofensiv, në aspektin defensiv. Aty duke që kanë më shumë defekte. Jo, thuhet që Kosova nuk e ka repart në mbrojtjes mirë. Skuadra nuk ka ekuilibra ose nuk ka filtrat e dur për ta bërë mbrojtje solide, sepse nuk është se është një mbrojtje me element të kinjë. Po themi ata nuk rezikojnë shumë me dy ansorët, pra nuk është një skuadrë, po themi moderne, në cilët dy ansorët e shkojnë në mbi pozicion, sepse e kanë zgjidhur gjithë kohën, lojnë e tyre e kanë zgjidhur me një kundra njëshin, pra me Rashicën nga i kra, me Berisha ose me Zeneli nga krau tjetër, por ama për ta bërë skuadrën këshu, pra që të vendosësh dy lojtarët e tu ofensiv, po themi, ti qosh gjithë kohën në një kundra njësh, duhet të kesh një ndrim të shpejt të kraut të lojës, në mënyrë që aty e t'i apësh kohën dhe apsinë e dur, për t'a marrë tovi me distansa u dështarje, gjithë që nuk bëhet. Qa kështë tjetër kjo? Dhe falë edhe diska. Dhe për balë kështë një skuadrë, Turqia kështë një skuadrë e që organizuar. Pra, ka element të mirë, por nuk është një skuadrë shumë e mirë, edhe në Europiane PAM, është një skuadrë e cila me pak soliditet, me, po themi, me pak më tepër, mund të avëshë vështirësi. Dy gjëra do të thosha,
në Kosovë po e shikojnë gjithë problematikën tani, siç e tha Redi, jo tek individët, ke individët mendojnë që janë të plotësuar, po tek gjithë stafi tyre. Dhe me çfarë shikoj kanë piketuar Blažević, megjithëse shumë i vjetër, po nuk e di si mund ta përballojë atë detyrë. Dhe kanë përshtypjen që ndeshjet e marsit Kosova do jetë me staf krejtjet. Dhe për ndeshje ndoshta një detaj që nuk e di sa mund t'ju ketë bërë përshtypje. Ndeshja është hapur me mesazh shumë të madh nga tifozët turq për Erdoganin, në sensin që vatani është një dhe nuk mund ndahet. Ndeshja është përcjellë me shumë nota të larta, pak solidariteti me Kosovën, por më shumë pro Erdoganit. Aha. E bukur që ka. Ç'a libri Fredi do të sugjerosh Kesit për të lexuar? Mund të sugjeroj një apo dy? Si s'ngopet me çështë. Po mundon. Po fillon me parë. Mikeshat gjeniale të Elena Ferrantes. Po. Dhe pse mikeshat? Po sepse është shmisia e dy vajzave që rriten dhe bëhen gra dhe ndahen në fund. Është do të pëlqej, është interesante, bukur. Beso. E ke lexuar ti? Po, po, e kam lexuar. Po tjetër? Po patjetër, do të sigurisht. Po tjetër? Dhe nuk e kam lexuar, po është autobiografia e Gabriel Garcia Marquez. Ah, kjo është për jeto për ta treguar. Okay. Është shumë fin. Është do i lexoj më shumë kënaqësi. Është për orë vona dhe të hershme, edhe kjo. Kesi çfarë sugjerimi do japësh nga jeta jote prej modele Fredit? Për një çmëri jote, çfarë sugjeroni? Të merret pak më shumë me selfie. Çfarë merret me selfie? Larg qof, duket. Ça i thësë si gjurë? Të bëj selfie, më të bëj selfie. Se e bën më të lumëtur. O, e. Edhe mos më refuzoj më. A, o, bo, bëllë pjesën. Tu bëllë pjesën. Të parën s'do e bëj kur. Nuk do bëj kur selfie, po s'do bëj kur këtë të refuzimit. Mire, në me një këtë pjesë që jemi vetëm pas pak me diçka shumë interesante.